Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi sot në këtë martë të datës 28 maj 2024. Duket sikur moti është i bardhë, paktën në mëngjes, por nga darka mua telefoni më njoftoi për kështu jo, kemi hyrë në atë ciklin masonik. Urdo? Musonik, se mason e për të më çudit. Na habite. E? Na habite. Pse? Do ketë prapë shirat... Po pra janë... Episode. Episode se që ndodhë gjatë ditës në bidetja Adriatik avullon. Ma sa të sjellin këte nga ato për plasën. Plasën. Edhe bje shirë tek shtëpia e Fabit. Te mesi, shplat mesi. Mirëmëngjesim. Ha, që kemi në një gjëtë aresot? Asgjë. Jo. Është mëngjes akoma, festejoj. Po. Unë mund të pranoj gjithçka. Po. Mund të arrit të pranoj edhe me hile, pa hile, tjera tjera, indën kampion. Ta pranoj edhe këtë. Po muzikën që dëgjon. Ai turku bashkë me Aslanin. E frikshme. Është rumune. Në fakt, si këngë, se googlova pak. E googlova. Ishin për këto... Për festexhamentë. Për festexhamentë, po. Rumunët nuk e vrasin mendjen as për fen, as për racën, por vetëm festojnë. Jo rumunët. Rumunët. Jo rumunët. Jo rumunët. Një pjesë e ndacake e popullësisë në ato vise. E rumunët. Po, që si ka... Shikon, në fund fare, ne dim që ata lojtarë futbolja, nuk se janë filozof ose... Muzikët mashme, më kolegë, edhe të lejta futbolit tjeshtë. Po, shiko, ajo muzikë qëlloj, se mund të qëllot e lambada, si shna ka kapur në epidemija. Po, pra, po, pra, po, pra. Varet nga koha kur ti jeton, dhe muzika që pëson. Sportistët edhe këshu më radhe, këputën mes. Ka momente i këputën mes. Këputën mes? Po, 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 se zafin gocat bukra, për shumë, i këputët mes. Êshtë e vërtet kjo? Êshtë e vërtet. A të ka qëlluar të këputët dikush mes për ty? Nuk, pesa di unë, jo. Atëre kemë ndim shumë modest për vete, sepse ne kemi informacione nga burime ndryshme që disa njerëz po këputen mes për ty. Apo jo? Gjë s'kam parë akoma tani. Veçanërisht në një fis të njohur diku në Sarandë. I përshëndesim se na ndjekin gjithë me kushërinë e atij fisi. Ja, çon gjës shohim certifikatën familjare dhe na ndjekin. Po janë fis me mbiemra ndryshme. Patjetër, patjetër. Ti zgjidh mbiemrin tënd. Kjo ka rëndësi. Unë mbaj timin. Ok, në regull, në regull. Por, ama, kur ke probleme, Mesin ku dhe të shkosh? Tek fizioterapist. Tek Ronaldo. A, me Mesin. O, kolega. Tek fizioterapist. Ta i do të tregojmë një fizioterapist që të ngrenë këmë. I ka qik metodat jo shumë konvencionale, por të ngrenë këmë. Ta shokë. A kemi prerë? Vazhdo. Ka i moment shumë bugur, për normal. Ma është doktore që unë shkoj gjithmonë. Po, po, po. Ti është në Kanada? E, nga Kanada është, kjo është e vërtet, është e vërtet. Me gjitha të, tani është momenti i Fabit. Fabi, a ke ti pretendime për një... Shumë kam, e pranoj që kam. Më kemë baron fjallin, Fabin. Ti e pretendime për të marrë burë, në kuptimin që do me marrë i burë, jo... Jo, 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 nuk është se... Jo, jo, kam pretendime për... Për cilësit që duhet kjeta i person. Pa tjetër. Në thuaj disa nga cilësit. Shiko, ja kam lën fatit që fatit të mësil... Fatit s'ka gjithë grupër vete, do gjithë burë për ti. Fatit të mësil një fat të mirë. A, i fatit thashtë se fatit shoferi. Por, pretendime duhet kemë se... Po pra cilësit, dhe më të në duhet disa... Cilësit. Thjesht të jetë njëri i mirë, të punoj shumë, edhe tjetë besnik. Për të siguruar që të dy bashkë duke punuar një mirëqenje në familje. Në bazë të karakteristikave, kriteret e përqeve dhe me dy për e më zëmë. Nuk ka, mi e shumë kjesë nuk ka, pa nuk ka. Apo jo, ka. Mosha juaj e mesme, simpatike. 39 vjeqë, mund që jetë moshe mesme. 38 është kolegu, do mund. E këtë ditë. Me gjitha të, me gjitha të, letë shojme edhe vajzat tja cilat kam pretendime për bashortin e jetës. Ose shoku në jetës. Shoku në mjë. Oke. Shika, me thëmë drejten, ne dy e kemi një kështu. Që keni? Do ta marrë sërtar. Uli pretendimet goce.
gjej një çunt mirë, punëtor, të sinqert, golf dysh dhe martoh. Apo kështu dojeni. Po nuk më mungojnë këto gjëra që tha vajza, se fal Zotit i kam patur. Edhe punën e kam shumë mirë se punoj me ju të dy. Më thonë ju, duhet t'i ulë pretendimet, më falë. Ulë pretendimet pa, në qofë se nuk di anglisht, ka lotë e frëngjisht, në qofë se zdi frëngjisht me gjunë e trupit. Kampion, ka shumë, Fiorentina është ekipi mirë, Leqe, Torino. Leqe ku gjaj mirë, dy lojtarë të kombëtarës të Leqe. Ashtu? Po, Ramadani dhe Berisha. Me që Rafiala është bërë për zgjedhjet, ka dalë lista, ka shumë të... Mos ma apë të te. 1.6 milion Unë nuk u mërzita, me thënë drejtë, edhe për këtë, jo nuk u mërzita, sepse është njësoj si kur... I vetëmi lojtari që mund të zjasë në skuadën, që ndalon të obi një para pasë, që është luftarak, që përplasë dhe tjera tjera. Kolek, Silvinho e di këtë gjënë, po ka një tjetër skemë. Oke, në e, dhe akordë, nuk është se futemi të punë të Silvinho, së me thënë? Shkema është? Maruan Mehmet, Neli Furtado, Jo, më jo. Maruën, jo, jo, jo. Unë kam parë kolegu në faqë, më ka surprizuar për mirë. Që bësë servitje në punë. Nërko që ne më bëjmë ledhje, a i ka gjithmonë një topë në dorë që bësë servitje për nuk e di. Ktheja topin ati që ja ke marë, kolegu. Ose bën kështu pasime me këmbë. Triblime që anë këto, se nuk marrë vesh skordi. Jo, kolegu në vënd e punës e kam pa e njerë duke bërë pompa. Bënd e pompa, tek muri. I kaloj dikush do kaika jo, kaik. To quen palegjo, ose... Palegjo, nuk e di, s'marrë vesh. Ose gjonglime, i theve. Po shfrytëzon rastin, në gjdo moment kolegu në ke duke bërë një veprim fizik për të mbajtë në formë. Thot, pëse mos tëftojmë këtë dhe ullet vetë në bëndë të pompa? Ose merë të dy karike, bëndë paralele. Ose marë dy birat në dhaja dhe dresa zvogluan. Por, bravo, qofë, bravo. Ej, cikaleshi duhet pa tjetë në këmëtare të anim. Edhe i tjetëri si ishte ime i? Uzuni? Uzuni, okej. Uzuni më pak. Êshtë i dëmtuar, thanë, shu që e lëmë të dëmtuar. Uzuni. Imagino se kur të kishin vetëm 15 lojtarë për me marrë, janë 27 lojtarë se për tjeri që ka një loj për jashtë. Mjafton që më të rëndësishmit kanë ardhë. Unë mendoj që Cikalleshi është një nga arsyet pëse ne jemi në Europian. Edhe unë këtë mendoj. Atëherë mbaje, kolegë, ta kesh e alibi, nëse nuk fitojmë Europianin, nuk e fitojmë. Jo, më po, pëse do të bëj unë... Pëse t'je di që unë Europian kam dhe... Ka vlera si lojtarë. Kam i skuadrë tjetër për cilën bëjtifa. Për Italinë? Po. Më thënë, është i vetëmi Shqiptarë që Itali-Shqipëri do thotë Forza Italia, më të shmëmë. Nuk e di, këtë gjë. Akoma nuk e vendosu nuk të provë të vështirë, duhet presim. Na vje shumë keqë. Po, në mësë të shistë nuk është e larkë qofë, sigur që ka ndodhë. Po pritë olla se ka ko akoma. Të qojë në komptare, të qojë e i komptare ndërme. Ka ko akoma. Êshtë një nga këta lojtarë tjerë. Në banë më qaloj e ka po Cikalleshi me Polonina pe. Shiko, dakord jam. Po me Qekina, në banë më në po. Jam shumë dakord tani. Janë lojtarë, do grumbullon lojtarë, do luen, op, thyë e dorën dhe njërin. Tje mund t'ja i nuk i këtarë. Kjo është Nesta, Nesta, kur doli Italia kampion botë. Po pra po ja, mund të ndodhe me këta dhe zëvëndsohen, ka një data të atë. Me gjitha të, ne jorojmë ekipit tonë më të mira dhe muqë. Pa tjetër, pa tjetër. Do të ndjekim si të shmëndur. Shiste njëri tre bileta nga që nuk po shkojnë. Dhe portieri... E shita shpinë, kështë i bjotë. Portieri i Egnatias kampione, nuk duhet ishte në komtare? Duhet ishte, do të flasim. Alen Sherri, do të flasim. E kemi, Alen Sherri. E kemi sot. Po ndjekim njëri të servitit, se në do të shpëtosh, jo. Mos. Dhe, që ndodhi? Shefi, merë një spango e vëkshu, kam thë kraun e merë pushim. Merë dhe ditën e punës. Po e si ishte Madame Butterfly, dje? Dje ishte fantastike. Më shkujtuar kolegu gjithkohës, edhe për vetë faktin se në të majtën ti me kisha Zotin Meta, që po në dishte edhe aji... E pëse duhet të kujtoj unë që Zotin Meta? A që diskutojmë shpeshe. Kishe në i port aty që... Ishte i ullur në karrike. No, nuk ka mundësi. E shioj komplet bronje. Zotin Meta? Nuk e kisha par kur që Zotin Meta të ndishte opera. Për tre orë. Tre orë, për. Celularin e nëzori? Fare, një moment se bëri një kështu video. Ka dhe pauza, ka dhe pauza. Ka dhe pauza, 15 minuta. Por në tërkohë më kujtoj dhe ajo e qara jote që bërë këtu në studio. Dhe do dhe të të shikoja në atë skejtë. Nuk më hapin derën kalamajtë. Kur harro, kur dalë pacientës nga shpia. A i është një interpretim shumë i rallë, dhe më dhe më mendoj që një historinë e operës shqiptare, po dhe saj botërore duhet futët a i interpretim. As Eva dje se bëri ka shbukë? Jo, jo, jo. Regjizor të jash zakonshëm janë duke e parë me vëmëndje se si ndronë historia Madame Butterfly mas gati
një shekulli e gjysmë. Dhe kur po dilnim dje, pasi mbaroi shfaqja, thanë se bëri si Edi. U mahnita. Po, pra, po, po, po. Ka vënë në pozitë vështirë shoqen tonë Eva, me mendëm. Megjithatë, le ta shohim edhe një herë largoni fëmijët nga ekrani. Edhe triturit. Jo, jo, vajni gjithë me fëmijë me tritur për të mësuar se si nuk duhet bëheni kur triteni. I ruajm të emisionin apo prit? E do në gjunja? Ja, jo, ja. Do të thonë, unë këndoj timi tanë. Po, pra. Po, të shi kuptova. Po, dhe do vdesi, ej, po, kam vetëm pjesën e fundit, vdesi sa më shpejt shpëtojmë. Amore mio, fior di ciliegie e rose, non saperlo mai per te, per i tuoi puri occhi. Moment, dhe më thënë që njëriu mund kishte zgjedhur të bënte një jetë edhe me kanion, hidraulikun, generikun e shumë. Shiko, unë ndjej muzikën, nuk është se... Dhe ndjej. Si të mos për pjesë. Muzikën tha që jo klithma. Po, pra, po, pra, po. Pas pak. Nga Shëbëhadja do të kemi Gjoj Hoxha. Gjoj. Gjoj. E më ndaj, si e ka emi? Gjoj. Êshtë përfajsue si asa mjese përgjithme. Gjoe. E ka Gjo. Po pra, është tjesh Gjo, sepse... Mr. Hoxha, i cili është përfaqësues si asamblesë përgjithshme në Connecticut në SBA, dhe ai po duke se është një histori suksesi politik në këtë vënd. Është përfaqësues në këtë asamble, mund të themi që Connecticut është shtetit që ka më shumë shqiptarë, dhe ai ka një lidhje mjaft të veçantë me partinë republikane. Dhe pas 8 muaj fushat që ka bërë, ka fituar me 75% të votave. Ja ka dalë që tjeti pari. Pa s'ka fitu me shumë për 100 votat. Kundërshtari ka fituar vetëm me 25%. Wow. Mund të themi që është si tip deputeti, nuk e di do nga e të regoj pas pak... Shqiptar, dhe mëndër, deputeti janë këta. Deputeti janë, dhe mëndër, lokal. Do nga të regoj pas pak dhe historinë e ti në SBA, ka shkuar në një mosh pare të vogël, por që ja ka dalë që nga bëjë krenar. Ka shkuar vetëm 3 vjeqë, të ndrejtën krenari ka bërë vedhën e vetë, familje vetë. Po të neve, se... Unë krenaria mua më zgjatë dhej në hand hotit. Në, i nuk është krenari që për kontare, me e mëndë. Nisë pa që ka leshin si me qenë. Tifozi italiz. Pa që ka leshin si me qenë, dhe ma. Egnatia u shpalë kampione. Kjo është e vërtetë. Dhe ne në lidhje Skype do donë të shumë dhe a i vetë ishte në studio sot, por Federata e ka thirur... duhet të mërë të pjesë. Shui që në lidhje Skype i kemi Alen Sherin. Tani, Sheri me një rë, themun. Sheri e ka me dy rë, ja. Aje ka me CH, Sheri, për Qershia. Sheri. Sepse dhe fitoria Egnadja si ishte Qershia në bitor dhe një super kampionati. Dhe ndërkohë, për para një ave, dy ave, se aji kërkoj... Fitoj dy kupa. Fitoj dy kupa. Po, kupën e zemës dhe kupën e Shqipërisë. Po, pra, po, pra, po. Do mëndë, Egnadja i ka fitu gjitha titut i bje. Shqipëria shkon në Champions League? Shqipëria? Në Shqipëria shkon për herë në Champions League. Për herë? Oke, nuk e di, nuk ma vesh nga sporti. Egnatja ka pasu një lidhje me Champions League-en. Ndje si u fanatikët e sporti. Tre gjera janë këtë vitë, dhe më thënë. Egnatja kampione, Egnatja kupa dhe Cikaleshin së shtirë kompëtarë. Gjithë se si kjo fitore i dedikohet shoku të tyre të ndjerë. Pa, që unë bijetëm në fushë. Duamena. Pa, një famë shumë. Ma kanë thënë gabim që informacion, mua ose kam letë, bo ku ma tha? Këtë të Champions League, po s'ka rëndësi, mund të asjaroni ju pasat. Egnatja merë pjesë në Champions League për hetë parë. E, pra më, diçka e tijë. Jo Shqipëria, më. Egnatja, më Egnatja. Pastaj, do vi Gjergji. Gjergj Kaçinari, sepse nesër nuk duhet të mungojmë në koncertin e ti në teatrin Metropol. All Star Night, do jetë një koncert ku a i prezenton albumin e ti më të ri dhe do ketë performansat të këngve të vjetra, që ka patu në vite, por dhe këngë të reja. Do jetë me grupin e ti Rule, i cili ka 8 vite që shkryuar, por vetëm vitin që shkoj arritën të mbliteshin bashkë dhe të na servirin të koncert të bukur. Me thënë drejten, ky albumi është jashtëzakonsh. Dhe kanë dru komplet edhe në i vreti që mund të kënë pasë për Gjergjin, me këta albumë është
Janë publikuar këngët dje, ndërsa klipi i parë është publikuar para një muaji. Jo, ka publikuar më tërë, sepse i luaj me radio. Po. Dhe klipi i parë është në anglisht, në anglisht, po. Gjithë albumi është në anglisht, apo jo? Nuk e pritë do dje, por më tha që do na ruante sekretet këtu në studio. Okay. Por jo, vetëm do flasim dhe për jetën e ti të resi, baba. Nuk e mendoja kur në fakt, Gjergjin, baba. Që disa mërzit gocët e Tiranës. Jam mërzit. Se ishte kështu, Gjergjin e mbanin kështu. Po të do ne bë dhe baba dhe për gocët e tjera. Jo, është... Po, baba, fakt është ai që të rritë. E kam pas shumë qef, Gjergjin, gocët e kam pas shumë qef. Dhe me ti nuk është se futesh të këto gocët e ke pas qef, Gjergjin. Jo, por më pëlqenin këngët. E pëlqenin këngët, jo Gjergjin. Kam... Gjergjin është shumë mirë, shumë simpatik, po kam kështu. Sot edhe ti e utuar si puna ime, prej cikalleshit. Për cikalleshit që dje në fakt, dhe unë mërzita. Po mirë, mësi më nuk unë atrasi cikalleshit kontarja, mësë më që mëndër më burë. Qiko, t'ju them, ditë qka cikalleshit unë folja dje, sigurisht për t'a patur në program, dhe ndje i mirë. Ndje shumë mirë, nuk është që një kishman. Ndje do ndje edhe për nuk është është ndjerë, por nuk mund... Gjithësësi, aq vënde janë, kolegë, më atërë hish një dhe mërë cikaleshë. Une? Zdua të them një, po është... E, po shikon, se shumë kolaj, kur fjetë pozitivisht, foli që kështë, ha, ishi, Hasanin. Jasirin? Po, ka gjithë vitë një slunë, më... Në Kore është rezervë, të më të ne atë golin e vetëm që do bëjmë. Në ato tre ndeshje, kush do na bëj? Ato ndeshje që bëri gol Hasani që i qofshin fal, domethënë që prapë nuk do ishte e drejtë mos vinte asaj. Cigalleshi çfarë bëri? Luti po domethënë drejtë zinxhirin apo? Po vëlla, e kemi bër prift mos i ruaj mjekrën. Po fal si vjen më po ti kur e kishe brojën të vrar, kush të luti ty? Ha pra. Ha? Luti një që se kishte këmbën e vrar, që është Cigalleshi. Po mi tani ta heqim brojën. Po ti çfarë ke? Europian mor. Nuk kam asgjë kundër Cigalleshit, kaq e di Silvinho themu. E di ai E paguajmë me taksat tona, po jo s'është janë taksat tona. Jo, nuk janë taksat tona. Taksat UEFA-s. Do gatuajmë tortë me petë të pjekura, do ta bëjmë veç atë petën sfoljat, me miell ola sigurisht, dhe kemi zgjedhur miellin me shije portokalli mbase sot do ta bëjmë. Është një soj sikur Franca mos marrë Giroud. Po çka kemo? Po e merr kështu në mënyrë honorifike se është vetëm pyk po që ke i vet, i vet. Po në diell për atë punë, po pyk në diell i vet. Pas pak... Neli Furtado. Neli Furtado është tani, dhe më thëmë. Që shë, Tove... Tove Low. Tove Low, këngëtar është. Është këngëtar. Tove Low, S.G. Lewis. S.G. Lewis tjetë njëri. Mos i ka tronë, Neli Furtado, Tove Low, dy gjëra ndryshme, S.G. Lewis, Love Bites. I tha gjithë bashkën. Ska gjë, Love Bites. Ti e the sigur ishtë në të rubrika gatimit. Ti e the sigur... Sigur do t'i gatue. Sigur e kishin bjemi në ajtë gjatë sa cikalesh. Love Bites. Ok. What does this mean? Dashuria t'kafshon, t'pickon. Jo. Ta kishte marrë më cikaleshin në qëndër mërës, ta kishte marrë, po ta kishte marrë. Apo sh... Love Bites, kafshime dashurie. Po mirë pra mirë, në një të gjërësh, më ndova se kishe në i... është, jo, jo, është folje, bites. Do e sjarëm këtë punë në cikaleshit, apo të gjëjmë këmë? Cikaleshit puna ndjek sot. E, përshëndesim cikaleshit dhe unë nuk e di pse kam i parandje që dikush do vritet dhe cikaleshit. Ma, da, ndjek, nuk kam mundësi dhe më. Por ti mos pranon të shkosh. Kusht ta që do pranaj? Pse? Pa ja, të shkosh. Pa ja. Ata daku dhe more vesh që ishti në altidje. Jo, ishte përplasja të tavolina, nuk ishte alti. Po kusht nga gjenjo? Portalet. Portalet dun klikime, më dun kështu, dun pau pau. Si mund t'ikim ne në pasi ka lësë. Pas pak me Joy. Qiko, diçka do ndodhi.